Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahun e madhruar e falenderojmë, vetëm për t'i ndihmë dhe falje kërkojmë. Lavdatat bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi familjen, të shokët dhe të gjitha që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, kemi përmendur deri më tani raste të ndryshme, ngjarje të vërteta, të cilat i ka përcjell Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tek nesi musliman, e që në këto raste ka dobi dhe përfitime të ndryshme. Dhe padyshim se tëraja që për të na flet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, tëraja që ai na përcjell është e dobishme, është e vërtetë dhe është e saktë. Nga se Muhamedi alayhi salatu wasallam nuk flet nga hamendja e tij, nuk flet nga fjalët e njerëzve, po ajo që ai e flet është shpallje, që Allahu ja shpall e pastaj ai këtë shpallje ja kumton njerëzve. Allahu xhallahu ala në Kur'an dëshmon për këtë duke thonë: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Ai nuk flet nga hamendja e tij, por ajo që flet ai është shpallje që i shpallet. Andaj pavarësisht a ka të bëjë me do një rregull, udhëzim, rrëfim, ngjarje, çka do që për të Muhamedi son flet, ajo është e vërtetë. Është e saktë. Dhe gjithashtu është e dobishme, nga se Allahu përzgjedh që pejgamberi asam të flet atë që njerëzve ju duhet. Ajo që njerëzve ju bën dobi. Prandaj edhe në raste që kemi marrë, edhe që do t'i marrim, ka mësime të shumta për neve që vlejnë edhe për jetën tonë. Nga se pejgamberi i ka përmend që të na kryjnë punë ditë dy gjykimit. Jo që t'jenë raste të kufizuara në aspektin historik apo gjeografik, por të i kalojnë dimensione, edhe të historisë, edhe të gjeografisë, për të bërë mësime të përgjithshme për çdo kohë dhe për çdo vend. Kemi thënë se në kuadër të këtyre mësimeve ne mësojmë edhe qysh njeri ja del në situatë e ndryshme në jetën e kësaj bote. Nga se na si njerëz këtë dunja sprovohemi me situata nga më të ndryshmet. Situata të pakëndshme, të vështira, kriza të lloj-llojshme, dhe padyshim që është normale dhe është e natyrshme që njeriu të kërkon zgjidhje. Në momentin kur njeriu ballafaqohet me pengesë, don atë pengesë me largu. Kur besimtari ballafaqohet me vështirësi, don që me ia lehtësu vetes së tij e kështu me radhë. Krejt njerëz që kështu synojnë, mirë pastaj njerëzit dallojnë në metoda që i përdorin në lidhje me këtë kërkesë, në lidhje me këtë synim. Dikush ndjek rrugët e gabuara, dikush ndjek rrugë që ja komplikon situatën më shumë, e dikush ndjek rrugët e duhura. E kur pejgamberi son flet për raste të caktuara që ne po mundohemi me marr këtë aspekt të përfitimit, padyshim që flet për njerëz që ja kanë dalë, kanë bërë zgjidhje, ja kanë lehtësuar vetes jetën e tyre duke ndjek rrugët e duhura, duke ndjek udhëzimin e duhur. Për shkak se pejgamberi son nuk na jep një mësim i cili na bën dëm sikur që përmend, ose mund të jetë i papërshtatshëm për neve. Sot do të flasë për një ngjarje që e pejgamberi e përmend e që ka ndodhur të kaluarën e që ka mësime prapë për neve, sikur se ka pas në raste të tjera. Këtu pejgamberi flet për një njeri i cili ka qenë bamirës, ka bu mirë. Dhe një herë ka vendosur që me dalë natën dhe minimum njerëzve. Natën për shkak se me konë më i sinqert, sikur se kanë më shpjegu. Edhe e ka vendosur, ka thonë, sonte ka me dhonë një sadak minimum dikujna. E ka marrë sadakën që ka pas njetë me dhonë, edhe ka dalë. Dhe natën e ka taku një gru. Njeri natën vonë me taku një gru, ka thonë, kjo mes ju ka pas një hall, ka të lashe, sigurisht që kjo qenë ka e duhura. Edhe jep sadakën, më shef të shkën të shtëpia. Por ajo që e ka bo natën mirët vesh. Dhe njerëzit fillojnë me folë të paramene që ka ndodhë prum, dikush i ka jep sadak një grua që ka qenë
e përdalt, një grua që e ka, ka bërë tregtime nderën e saj, një lavire, falni shprehje. Ai natën ka dalë jo për hall, ka dalë me punë të këqija. Edhe ai kur e merr vesh, thot elhamdulillah për këtë sadak. Në jetën e ka pas mirë, por që s'pas ka rënë dorë që ai ka synu me i dhon dikujt. Thot edhe sonde ka më dalë çashtu pet me lloj sadak. Kur del natën e shëri njëri, thot ky me siguri në hall ka qit për jashtë, edhe i thotë që kjo është sadak për ty. Ai e merr sadakën edhe ec. Njerëzit do petë marrin vesh. Çka ka bëu kia, thotë para mendoni prom, filan pasaniku, sa parë në ka, dikush i kish jap sadak. Nëse shkon fukaraj që ai shkon njëri pasën. Edhe ai thotë elhamdulillah për sadakën që ka rënë dorë pasanikut. Elhamdulillah, kum dosh më dhon mirë, po s'pas ka rënë dorë të duhura. Dhe thotë edhe sonde ka më dalë vet, me dhon sadak. Del natën prap e shëri njëri. Edhe ç'kjo është? Nështë i duhuri edhe i jep sadakën. Kur kthehet në shtëpi, del sabah, ai me punë të veta, i një njerëz të thonë, paramendoni, prom dikush i ka jep sadak hajnit. Ai shpëdon me vjedh, natën, edhe ky ka menuar që fukara edhe i ka dhonë. E kur është që 3 herë provoj, po domon ka rënë durr të ndryshme, jo durr që ai ka synu, thot elhamdulillah, në fund thot Allah me leke elhamd, ala ganijin, o Zot, falënderit ty që me ke mundësu me dhënë sadak, edhe për, atë grun, edhe për atë pasanikun, edhe për këtë hajnin. Edhe Allah te barë tala ja dërgon një melek, edhe i cili e qetëson në sadakun e tij, duke i thonë se për këtë sadakës tënde është pranu. Pavarësisht që s'ka rënë durë të duhura, Allah ta ka bëu kabul sadakën. Thotë se për këtë sadakës që ja ke dhënë gruas së përdalt, apo ndoshta sadaka bëhet sebepe nalën nga punë të këqija. Thotë sadakën që ja ke dhënë pasanikut, të ndoshta bëhet sebep e ai jep, thotë që paska që po japin e i bëhet mësim edhe këtij me dhon. Thotë ndoshta edhe sadaka që ja ke dhënë hajnit bëhet sebeb që ai më ndal nga hajnia e tij. Çka është rasti që ka pranë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e këtu po dyshim se ka mësime të shumta që marrim nga ky udhëzim. Çka marrim më pas nga kjo ngjarje? Se do të kuptojmë mirë këtë ngjarje që mos më keq kuptuar. Pse na ka rrëfy këtë ngjarje pejgamberi alayhi salatu wasallam. Edhe ky njeri ka gabu në sadak. Po Allah e ka bëu kabul. Pse Allah e ka bëu kabul sadakën? Andaj këtu do t'i shpjegojmë inshallah, nga se më rëndësimi kuptu edhe çka mësojmë na nga ky rrëfim. E para të ndërruazër, ky njeri ka thonë, unë e kam dhënë sadak. Do të thonë njeri duhet me i fol vetes për punë të mira. Me i fol, unë kam e bëu këtë punë, unë inshallah këto. Do gjithmonë me jetu besimtari me një të mirë. Me një të mirë. Jo me thonë për shembull, unë s'moj me bëu këtë punë edhe me lënë. Jo, kismet kam munu, kam e punu, kam më angazhu, kam me lexu, kam me mësu edhe me bëu atë punë që është e mirë. Prandaj besimtari duhet me i fol vetes si gjithmonë për të mirë. Qysh ka njerëz që flasin vetes tyre për punë të këqija. Filoni veç mos smuçi se çfarë kam ja bë. Veç mos smuçi pa ja ndal që të punë, pa ja bë, ka njerëz që veç për kaq mendojnë Allah na rujt. Do natë ditë mendojnë çysh mi dal dikujt në udhë, çysh mi pengu dikon, çysh mi bëj dikujt sherr. Ka njerëz që shejtani vazhdimisht domethënë qëndis të menduarit për të keq. E ka njerëz që mendojnë për të mirë. E cilët do të mëkona çaj që mendon me bu mirë. Ti duhesh me mendon me bu mirë. Madje edhe në këtë situatë, apo shihni, domethënë edhe pse ka rasa sadaka në durr, jo njerëz të mirë, në esencë, kjo pet ka thonë elhamdulillah. Si dihet hajrit? Andaj besimtari, jo që mendon me bu mirë veç të mirët. Pa i mundohet me bu mirë edhe atij që është i keq, që ai më bëj mirë. Edhe për të mendon, çysh me një mua, çysh me nal për të keqës, çysh me nal për udhës të keqe, pse s'është kjo punë mirë që ka është të bëj. Andaj besimtarit të ndërvëllazër gjithmonë mendon më mirë, gjithmonë mendon çysh me përmirësu shoqërinë, çysh me përmirësu vendin, çysh me ruajt vendin, gjithmonë mendon që është besimtari. Tash sa ka mundësi, sa ka kapacitet, kjo është çështje tjetër. Ai mundohet të bëni hajër.
Qysh e kemi përmend raste të ndryshme. Muslimani kur s'ka mundësi me bëjë diçka më të madhe, çka bën? Spaku një pengesë nga rruga e hjek. Spaku, një pengesë, një guri, një deg, diçka ka rënë në rrugë, një bërllog e hjek. Se janë zënë udhë njerëzve. E bën të mirën. Po edhe mos mujt me largu një të keqe, nuk e bën një të keqe. Edhe çka është bën punë mirë. Do njerëz puna më e mirë ty është mos u bë keq. Veç, mi thon, veç keq mos bëj se tjera këtë halal kiep. Ardhaj do njerëz nuk dinë më mirë. Kështu që ajo më e vlefshme ty është që veç burr mos fol keq. Mos përçaj, mos shtim mes njerëzve. Mos bë këtë punë ti çaqe ke kryton apo. Andaj besimtari duhet të mendoj me mirë, e kur të mendon me mirë, edhe e bën jetë me mirë, edhe vendos me mirë, ka me mirë. Normal, se vjen nga mendimi, vjen nga derti, vjen nga vendosmëria, pastaj patjetër del edhe vepra. Por s'mendon me mirë, si shkon menja, çi shkon me mirë, kur s'shkon menja. Andaj duhet të mendoj mirë, çysh e shë në familjen një problem, e shë familjen një telashe, një devijim, një mëkat, një punë të keqe, çysh më nal. Çysh më bë mirë, çysh më pajtu qita njerë, çysh më afro qita njerë, mendon më bë mirë gjithmonë. Mas pari mendon, planifikon, i merr sebepet, pastaj vepron. Çështja e dytë, ndërmjetër që marrim tërë se njeri kur mësohet me bë mirë, vazhdon me bë mirë. Shikoj ky njeri që ka dhënë sadak, kjo koni mësuar me dhënë sadak. Për ta nuk është gënjy. E ka mujtë tjerën e po më ndolla prova me bë mirë, su bo edhe e kalon. Ja, ai s'ka dhënë su bo, këta është bo tjerën e dytë, s'presh punë. Kështu që muslimani duhet vazhdimisht me u përpjek për mirë edhe për ma mirë. Jo për shembull në përpjekjen e parë, nuk ka sukses, nuk po bëhet mirë, lejo Allah se s'po bëjke. Jo mos e lë. Vazhdo tutje, prova 2 herë, 3 herë, nuk dihet kur Allah jap sukses. Andaj nuk është opcion me u dorëzu para problemit. Nuk është opcion me u dorëzu para të keqes, por opcion është me u angazhu, me u përpjek, me dhënë mund maksimal, me vazhdu. Andaj të ndërrodhëzër, ke pa për shembull njëri që do me e thy një mur, me të parën së në thënë, me 2-ën, 3-ën, 5-ën, 10-ën, erzën dikur. Po, edhe një gosht me dasht me ngull në drasë, me të parën nuk munësh. Po, dysa e godet, edhe ajo në gjetë mes 2 drasave, në gjetë mes 2 palve që ti kime me në gjitë. Po, me një herë zbohet, apë. Kërë që, shumë sene që do me mësu njëri, për shambull, nuk shkën me një herë. Unë me kohë një student në nëzans, do të valla, a i ledzan, po a përshë, e ledzova, s'po ma kap, ani, s'ta kap me të parën, ta kap me 2-ën, s'ta kap me 2-ën, me 3-ën, me 4-ën, ledzot disera, për pjeku. Do njerë, për shembull, do në më falë, do të valla këto surën, fatja sunë e mësajnë. Përvaje, kush ta që sunë e mësajnë? E mësën të hijatën, ka mësu njerë të mosha të shtyre, ka mësu, ama do në mund, do në shumë realizu 1 herë, 2 herë, do në 1 ditë, 2 ditë, 3 ditë, vazhda. Ama me u dorëzu në situatën e pa nuk munësh. Prandaj njeri ja del, apëshe, po marrim udhëzime që shmi ja dal. Ja del kur e bën jetë me bë mirë. Ja del kur menon për të mirë, ja del. Ja del kur munosh edhe përpjekësh edhe jap mundin disa herë. Pagun për këtë çështje, me mundin, lodhjen, angazhimin tënd, edhe me lenë Allah ja del. Patjetër ja del. Nëse në Allah në mbështetesh, edhe i merr sebepet e duhura. Mirë më u dorëzu. Me thonë me njëre, jo, valla unë e smoj, valla unë e zdi, valla unë e kështu, të kish me arti kush me më një mu, kështu s'kryon punë. Një duhet vetë më munu. E tani, kur mbështetet për muri, s'ka, do mon aftësi vetë, normal, përse ata janë shok, familja, miqësia, me indihmu njëni tjetrit. Mirë po, nuk duhet njëri më mbështet veç të dikush. Duhesh vetë më munu, duhesh vetë më përpjek. Pastaj, me kërku ndihmën e dikujt. Islami e luftan dembelin, e luftan njeriu parazit, i cili rrenë dhe pret dikush me ushqy, dikush me veshmbath, dikush me kujdes për ta, dikush me majt e ai, me prit që dikush me nuse, valla unë e smoj, pëse nuk munësh?
A keni pa për shembull njerëz të nganjëherë shihin për video të caktuara, shihin në rrjetet e përditshme njerëz që kanë për shembull aftësi të kufizuar. I ka do të meta që ashtu nuk është komplet i shëndosh. Megjithatë përpjeket, munohet, jep mundin, kryen punë të caktuara. Ndaj ka njerëz që të verbët, për shembull, mirë po ka mësu përmensh çështje kanë kryer fakultete çashtu, tu e një dikon tu e lexu, ka një përpara. Ti Allah i ka sytë veshte, pse nuk mëson, nuk lexon, nuk përparan e kështu më radh. Ndaj nuk duhet njëri më dozu, por duhet që më munu gjithmonë me bë mirë apo. Gjithmonë më angazhu. Nga udhëzimet që marrim prej kësaj ngjarje dhe nga udhëzimet që na ndihmojnë me adal gjithmonë, se këtu janë udhëzime për sukses, këtu janë udhëzime për rrugdalje, këtu janë udhëzime për me arrit njëri në jetën e vet që na ka mësuar pejgamberi sa. Nga udhëzimet që na ndihmojnë me adal është në këtë hadith që marrim është që punë me i bo për hir të Allahut. Do mos me i reklamu punë. Mos me i reklamu punë. Mos me i përha punë të mira. Bëne punë në mirë, le në strajcën e jetës tonë, edhe e qelë ditë në gjykimit tek Allahu që ke bo. Ama ka njerë që gjdo 2 saat, 3 saat, gjdo ditë e qelë, që ku mo? Spranohet tek Allahu pasaj, ma e shkon të u dëpsu. E sot imi në kohën fatkeqësisht ku njerëzit po ka mundësi gjithçka çka bojnë me publiku. Pse ka një telefon, e ka një, domethënë, llogari në rrjetet sociale, edhe poston aty. Poston të hungur buk, poston të pi ujë, poston që një fukaras i një muva sot elhamdulillah dhe këtë poston të u fal, poston të ron sejdë, poston të nejt kom, të lexu Kur'an, çka janë këto sa në nom? Të ajor në xhami. Për Allah unë e arë me ka të dunja si që Allah në gjamiëm. Te keni mu fukares për Allah, e keni mu për reklam, për shka keni mu? Ndaj njëri pas kujtes, nga se punë të mira që ekspozohen, që publikohen, rrezikohet mos u pranuar. Rrezikohet mos u pranuar pse? Pse Allahu pranon vetëm ato që janë të sinqerta për hir të Allahut. Normal. Por kanë ke bo që ti shko kërkosh shpërblimin. Një njeri ka bënë një punë, edhe kërkon për njerëzve shpërblim. Kërkon për njerëz që mi apo aty pëlqim, mi apo një koment, apo të lumë dërbur, qashtu të lumë na që të kemë, qëto ka qef me bu? Ani e more që apo të me bu po? U kry, që apo tonë të zoti mu? Ti për shka e ke bu e more? U kry? E ke dhonë që ta e more qmimin e kësana? E të startu të s'ka se vapë? Ama muslimani ban për i të Allah të barë tëra. E ban, ato punët që i ban për i të Allah të ndërëvëzër, muslimani im shef, edhe pse Allahu xhallahu o pet do punë u çet do njerëz zotën. Që ky u dal natën, kush se ka ditë, po njerëz kanë folën sabah. Kush ka kallzu, po çe, u marr vesh. Dhe ka njerëz që kanë punë mshafta, ka punë sinqerta për it Allah te barotara, po Allahu xhallahu ala u ka bu publike. Pse? Pse Allahu ka dashur që njerëzit me ditë se filoni është vepër mirë. E ato që Allahu e publikon përmes rrugëve ndryshme që ai din qysh, kjo është punë tjetër. Ama na argatin s'ja bojmë, na hyzmetin s'ja bojmë, që punë tëna me u publiku, me u ditë. Kjo që të në sa ma pak publikim, është ma rahat për të jepëtën. Edhe në aspekt në sinceritetit, po edhe në aspekt në punëve tjera, Për shembull të ndërlozër, sa ka ziliqar e inagjin dunjasët, a ka njerë që ta kanë zili, a ka njerë që s'ka që me të pa mirë, apo? Kur ti publikon gjithë shka qenë me familje, që të hongër, që të ble, ziliqarit që ka i ban, i vlen zilia, e shtohet të rejtja, e shtohet mundësia që edhe mësyshi me të kapë në rute, me të kapë shirë rritina, rruje vetën, e pëtë. Andaj, veçanit mos me publiku fëmijët e vegjel, apo se, fëmija i vogël është pasher, është i bukur, është i mirë, gjithë fëmija është i mirë. Nuk din dikush me thonë, mashallah te barekallah, zdi me thonë që ishe ka falë, nuk din, e pastaj ka mundësi syni hak, ka mundësi që edhe inati e kap, zilia e kap, që unë s'kam pse ka kjo e kështu më radhë. Andaj nuk bënë provoku rejtjen as zilin as kujt. Njëri sot ka mundësi i runë veprat e mira. Po nëse në përhapi ka në i hajrë, mësim caktum, për shembull caktum, njëri lidhet me Allahun te barekotala, kërkon nga Allahu sinqeritetin dhe publikohet, s'plish puna ja. Se janë do punë që suni bëm shaft.
Për shembull, që të ligjërat që më të maj, që ta është i pari uve. A mu me majtë më sheft? Natë me shkujnë mikrofon në shpitem, në sobët me folë. Nësë për më një kërkosh. Ska dobi. E dobi është me një njerëzit. Në natyra kësoj punë është me kom publike. Mirë po du të më rujtë. Allah në rujtë. Në rëziki e balë, Allah në ardhë sinceritet, në rujtë, po, është pa tjeti me kom publike. Gjumana, mu është me falë në shpi? Në së përdajtë se më së më mshet dikush. Po falë në shpi gjumana, jesë mund është me falë gjumana. Gjumana më në gjami. Ama e vjeni sinqert. Jo në dëpun që s'ki qare pa i bo, publikisht. Namazi sabat, drekës, më në gjami, s'ki qare. Ama dëpun që në sheft, pse i publikan? Pse i publikan? Për shambull, në gjinimi, njëri kur agjeron për më tash në file, tash nata e gatë dita shkurtë, tash ma gjyrë të hanë e tejte, sa se vapësh me gjyrë një ditë në file, vullnetare, po. Edhe tash sa apësha këshami para 4 gjysë, po shkën e natë të shkurtu. Shkën 4:20, 4:25, si fyri, ka gjavon shkën, as komplet 10 orë si ki me agjeru. Fresë të është, mirë me agjeru njëri dimit, apo? Mirë pa agjerimi, a është pa tjetër me kom publik? Jo, agjerimi është më sheft. Ma në gjami me thonë që, për shambull, gjumane e falë edhe në gjinushëm jam, jo s'ki nevoj. Se agjerimi, s'ka në mu kalzu që jetë në gjinushëm. Dhe do punë që kanë mundësi me u bo fshehur azi, duhet me u bo fshehur azi. Do punë që nuk bon pos publike, i bon publike, por në suazat asaj që është e domosdoshme. Edhe runë sinceritet e bon për i talat ma nuk. Nga se, për fund të ndërvëzë, gjdo punë që e bën në këtë dunjo, gjdo punë të mirë, gjdo mësim që e jep dikujt, këshill, kontribut, sadaka, qka do që t'jep në këtë dunjo, qka do që t'bën? Nëse je i sinqert për hitë Allahut, edhe e ke bu që shë ka lypë Allahu, ka me të shpërli Allahu shumë fish, edhe gjenetin ka me të dhonë. Nëse e bën për dikën tjetër, veç e lidhë bëlihava, të ka Allahu s'ka kurgjë. Prandaj ka thonë një nga djetarët e famshëm, Fudhal ibn Iyad rahimullah, ka thonë, lajmërani edhe tregojuni atyre që bojnë punë për syje për faqe, apo? Bojnë për publik, thujni që atyne, la të të abu, mos u lodhni bëlihava, se veç lodhi është Allah. Veç lodhi është, nga se njerëzit të livdojnë njëre e të shajnë dhe të herapta. Që ta njerë që i ka tosh me i knash me një punë, një koment mirë të ka bo, po, për momentin. Mandej, si pëlqen një punë e utja, thot, fjallë që, për shembull të lëndojnë, fjallë që të pengojnë, kërë që besimtari, duhet me mu për Allah Gjellera. I knashën gjithmonë, edhe me punën tonë, edhe i shpërblyen nga Allah të barë kotela, për punën që e ke bo. E kështu ja del njeri, me sinceritet, ja del edhe në dunja edhe në ahiret. Këtu e njësa udhëzime të ndrumë dhe që kanë të bëjmë me këtë qështje, Allahu në dharë sinceritet, në boftë Allahu vej për mirë, edhe Allah në mundëso që me menu me bo mirë, por edhe me bo mirë. E dobit e tira të këti rasti, inshallah, edhe i shpalosim në gjumon e ashme, me rejnë Allah të manu, të ashtë është ku e zanit, Allah i shpërblef të ndruft, sa pasot kemi mundësi afrani, bashkoni mirë, edhe shpëtën e pësira tira që në gjami naltë edhe poshtë që, sa ma ti për njerëz me në zonë gjami, përshka këse dhe moti sot është i tilë që duhet sa ma shumë njerëz me kumbrana gjamis. Allah i shpërbleft, wa sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira.